Pak firmosi 22 urdhër arreste për dosjen 339, në të cilën është dokumentuar krimi zgjedhori 2017-s. Në fokus të hetimit të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar janë zona që i përkasin Shijaku Durrësit dhe insitutive administrative Gepalaj pra vetëm 3 qëndra votimi. Mes 22 të arrestuarve, 21 janë komisioner, nga të cilët 14 i përkasin opozitës dhe vetëm 7 për tyre janë të parti socialiste. 11 komisioneret janë në masë siguria arrest në burg, 8 janë në arrest shtëpje dhe 3 të tjerë detyrim tyrim paracitje për shkak të moshës, nërko që ditët në vijim, pritë që të bëhet dhe komunikimi akuzave. Operacioni është zhvilluar gjatë orve të natës, ndërsa për këtë dosje ka patur edhe më herë të arestuar. Nga grupi të akuzuarve, një prej tyre është edhe zgjedhës, Armelin Zeza, i cili është zbuluar duke vetuar në emër të personave të tjerë që nuk kanë qënë në Shqipëri. Si pas pak, janë hedhur në mënyrën fiktive 52 vota në këto qëndra votimi. Gjithashtu këta persona ra në rjetën e prokurorisë në bas të dokumentave që u nga Komisioni Qëndrori Zgjedhjeve në qërëshor të viti 2019. Pjesë e urdër arresteve për këtë dosje është edhe Fisnik Sadiku, i arrestuar për heroinë në hasë si pjesë e grupit kriminal që mere me prodhimin e lëndve narkotike. Aktualisht për këtë qështi, për dosjen e famshme 339, hetimet ka njësur që në vitin 2016 dhe u finalizuan më operacionin Volvo 4 në vitin 2018, ku në prangat e policisë ranë 20 persona, nërko që aktualisht në proces gjysor janë vetëm 24.